A ju largua nga pozita e lartë në policinë sekrete serbe, por Beogradi zyrtare ende mbështetet tek ai, pak në kur bëhet fjalë për kontaktet me Rusinë, e cila është e izoluar nga pjesa perëndimore e bashkisë ndërkombëtare. Se Aleksandar Vulin dhe Marko Prezanović, ish drejtuesi i parë dhe i dytë aktual i Agjencisë së Sigurisë dhe Informimit të Serbisë, ishin ndër pjesëmarrësit të forumit ndërkombëtar të sigurisë, i cili u mbajt nga data 23 deri në 25 prill në Shën Petersburg. Publiku në Serbi mësoi nga fotot e bëra gjatë fjalimit të presidentit rus Vladimir Putin, drejtuar pjesëmarrësve të forumit. Në një anë nga fotografia shihet se përballë Vulin dhe Prezanović janë vendosur targa identifikuese në flamurin e Serbisë. Gjithsesi ata përfaqësuan të shtetin në këtë ngjarje. Në bazë të çfarë kriterësh dhe në çfarë cilësie u dërguan Prezanović dhe Vuli në forumin e sigurisë në Rusi për të përvajsuar Serbinë, si dhe përgjigje në pyetjen se kush tjetër përbënte delegacionin shtetëror, Asbias, prezidenca dhe qeveria, nuk është përgjigjur. Sipas drejtorit ekzekutiv të organizatës qeveritare të Beogradit, Qendra për Politikë Sigurisë, Predrag Petrović, që nga e mërkura Vulin dhe Prezanović kanë vepruar në Rusi si promotor të politikës së uljes së Serbisë në dy karike, si në lindje ashtu edhe në perëndim.